Kanë mendu dhe vazhdojnë të mendojnë disa njerëz se me një fjalë xhennetin e tyre do ta ndërtojnë në dynja. Ama harrojnë se veçoria e kësaj kohës dynjas është se është e çfarë? E kufizuar, dynja është e kufizuar, është e përkohshme, është e limituar. E para dhe e dyta është befasuese, është befasuese. Arsyeja tjetër më se pse duhet studiu koha e shkuar ose historia, është për të kuptuar se si Allahu i Madhnushëm i ka naltësu robët e tij, besimtarët, ata që dinë qëndrojnë me të vërtetën dhe dinë sakrifikojnë për të vërtetën, dhe se si Allahu i Madhnushëm u ka ngrit kurthe atyne me një fjalë që natë e ditë punojnë për të ngrit kurthe njerëzisë. Wa yamkuruna është e çuditshme. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Ata bëjnë komplote, Allahu i Madhnushëm bën komplote kundër tyre. Wa yakiduna kaydan wa akidu kayda. Ata bëjnë komplote, Allahu më pra një sinonim tjetër. Ata bëjnë komplote, Allahu i Madhnushëm bën komplote kundër.